Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi me historinë e radhës. Do të flasim për historinë e një vajze e cila u dashurua pafund, por babai i saj nuk toleroi që ajo të martohet me djalin që don. Por çfarë bëri? Ndodhi më e keqja. Ajo u martua me dëshirën e babait, me djalin që dëshironte babai, por sot e kësaj dite marrëdhënien me të dashurin nuk e ka shkëputur. Dua të mbetem anonime, por kjo është historia ime. Një histori që do doja të mos ishte e vërtet, por është jeta ime. Jam 28 vjeçe dhe 4 vite më parë më martuan me forcë. Me djalin e shokut të babait tim. Isha vetëm 23 vjeç e dashuruar marrëzish me një djalë që sot ende e dashuroj. Ishim bashkë që në shkollën e mesme, një dashuri e pastër, e sinqertë që sfidonte gjithçka. Por babai im nuk e pranonte kurrë. Thoshte, nuk dua që vajza ime të shkoj pas një djali pa para, pa familje të mirë. Ti do të martohesh me atë që unë ta them. E unë qaja net të tëra. I lutesha nënës, por ajo nuk mund të bënte asnjë gjë. Një ditë pa më pyetur, më fejuan me djalin e shokut të tij. Një djalë që mezi e njihja. Ai ishte një njeri i qetë, por jo ai që unë doja. Në natën e dasmës, ndërsa të gjithë festonin, unë u ndjeva si një e burgosur që po e shpinin drejt jetës që nuk e zgjodhi vetë. Kaluan muajt e parë të martesës, por zemra ime ishte ende me Erionin. Ai nuk u dorëzua kurrë. Më kërkoi, më gjeti fshehur azi, më shkroi mesazhe e më priti në heshtje. Dhe unë pas shumë kohësh duke luftuar me veten, u dorëzova edhe e takova. Në atë takim ku sytë na u mbushën me lotë, ku duart më dridheshin, ku çdo kujtim më përvëllonte shpirtin. E kuptova se as koha, as martesa nuk kishin mundur ta shuanin dashurinë tonë. Në sytë e tij e pash vajzën që dikur qeshte, që ëndronte, që sot ishte thyer. Që prej asaj dite, unë edhe Erioni jemi rikthyer në heshtje. Nuk jam krenare për këtë, por ndonjëherë dashuria nuk pyet për moral, për rregulla e për martesë. Pyet vetëm për ndjenja. Buri im është një njeri i mirë, por nuk e dua. Ai më flet me dashuri ndërsa unë e ndjej fajin që më vret çdo natë. Çdo herë që ai më përqafon, më duket sikur më mungon dikush tjetër. Çdo herë që më thot të dua, më dhëmb sepse e di që unë nuk mund t'ia kthej me zemër. Tashmë kanë kaluar 4 vite. Jam e ndarë mes dy botëve. Ajo që po jetoj edhe ajo që zemra ime e dëshiron. Jam nënë e një vajze të vogël, e cila është arsyeja pse ende qëndroj në këtë martesë. Por çdo herë që Erioni më thret, e ndjej se shpirtin tim e merr me vete. Nuk e di sa do të zjas kjo. Nuk e di nëse ndonjëherë do të kem guximin ta lë këtë jetë të reme, por di një gjë. Dashuria e vërtet nuk shuhet. Dhe kur bota të ndalon të jetosh, mund të të martojnë. Mund të të mbyllin në një shtëpi që se do, por zemra nuk dëgjon urdhra.
Ndonjëherë e shikoj veten në pasqyrë dhe e pyes: kush je ti? Një grua e mirë apo një tradhtare? Nuk e di më, ndoshta jam të dyja. Një grua që dashuron pa leje, që jeton me faj por që nuk mund të haroj atë që i dha zemrën. E vërtet është kjo. Nuk kam guxim t'i iki, por as ta fort ta haroj. Dhe çdo natë në heshtje i them vetes: ndoshta një ditë, ndoshta në një jetë tjetër, do të mund të jemi bashkë pa frikë. Dhe kjo sot është historia ime. Jo për t'u justifikuar, por për të treguar se ndonjëherë jeta nuk është bardhë e zi. Është një përzierje dhimbje, dashurie, paj dhe ëndra shtë vrara.